Konflikti për një telefon ka përfunduar me vdekjen e 22 vjeçarit në Tiranë Marvi Mihalit. Ngjarja ka ndodhur mes natën e dieshme ku Marvi Mihali është shëlluar me thi nga Eugen Bitraj pranë stadiumit Selman Stërmasi në kryeqytet dhe ka gjetur vdekje në spital. Burime nga policia e Tiranës thanë për Report TV se 22 vjeçari Marvi Mihali kishte shkuar për të takuar 19 vjeçarin Devi Bitraj. Shkak ishte telefoni që Devi Bitraj i kishte shitur Mihalit, i cili kishte probleme. Sipas Marvi Mihali, telefonit nuk i punonin disa aplikacione dhe karikuesi, ndërkohë që Devi Bitraj i ka thënë se unë të dhash në rregull e ke prishur vet. Pikërisht për këtë arsye, të rinë kanë dalë në ambientet e jashtme të një lokali, pranë stadiumit Dinamo, ku Devi Bitraj ka thirrur për ndihmë kushurin e tij Eugen Bitraj dhe dy shok të tjerë, Credence Alla 19 vjeç dhe Marcel Alla 23 vjeç, të cilët ishin aty pranë. Ka qenë 24 vjeçari Eugen Bitraj, i cili e ka përplasur Marvi Mihalin te kjo makinë që shihni në foto. Dhe më pas e ka qelluar me thik disa herë. Pasi e kanë dhunuar, të katër të rinjt janë larguar me vrap, ndërkohë që 22 vjeçari është çuar në spital, por nuk ka mundur të mbijetojë plagëve të marra nga thika në organe jetësore. Policia zhvon ndjekje të katër të rinjve, të cilët janë arrestuar pranë lumit Lana pak minuta më vonë. Vrasësi Eugen Bitraj nga frika ka hedhur thikën në lumin e Lanës. Policia ka kërkuar gjatë të gjithë mëngjesit të sotëm këtë thik, por nuk ka arritur ta gjejë. Ndërkohë në polici, katër të rinjt kanë pranuar se janë konfliktuar me Marvi Mihalin. Por si pas tyre nuk e kanë qëlluar me thik. E gjithë ngjarja është filmuar nga disa kamera sigurie, të cilat janë sekuestruar nga jetuesit. Të rinë do të akuzohen për vrasje me dashje e kryer në bashkëpunim, vepër penale që rrezikon nga 15 vite deri në burgim të përjetshëm.